Konflikti për një kafe. Detaje nga ngjarja e rëndë me dy viktima në Durrës. A2 në Shqipëri raporton se konflikti ka nisur për një kafe dhe gjatë debatit Flori Paluçi ka vrarë me armë zjarri Aranit Kurtin. Pas këtij veprimi 21 vjeçarit 2.p ka vrarë me armë Flori Paluçin. Janë konfliktuar për motive të dobëta në lokal për një kafe, pse nuk e ndez ekspresin. Pas debatit Flori Paluçi ka vrarë me armë zjarri Aranit Kurtin. Pas këtij veprimi me pas shtetasit 2.p ka vrarë me armë Flori Paluçin, raporton A2 CNN. Ngjarja e rëndë ndodhi në Manzë të Durrësit në një karburant. Rreth orës 01:45 të datës 22 tetor 2025 në Manëz, pranë një karburanti, pas një konflikti dyshohet për motive të dobëta, kanë mbetur të vrarë me armë zjarri shtetasit A.K 23 vjeç dhe F.P 33 vjeç, të dy banues në Manëz. Nga veprimet e para hetimore të kryera nga grupi i posaçëm hetimor dyshohet se shtetasi F.P është vrarë me armë zjarri nga shtetasi D.P 21 vjeç, banues në Manëz, ndërsa shtetasi A.K dyshohet se është vrarë nga shtetasi F.P. Shërbimet e policisë po vijojnë kontrollet intensive për kapjen e shtetasit D.P, njofton Policia e Shqipërisë. Ndërkohë, një grup i posaçëm hetimor në drejtimin e prokurorit po vjen punën në vendngjarje për zbardhjen e rrethanave, identifikimin e personave të tjerë të përfshirë në këtë ngjarje dhe administrimin e çdo prove, me qëllim dokumentimin e plot ligjor të rastit.